Sa është e rëndësishme ta nisni ditën duke pirë ujë. Pirja e ujit ka përfitime të rëndësishme për shëndetin ton të përgjithshëm, ndihmon funksionimin e trupit ton, duke rregulluar siç duhet temperaturën e trupit, por edhe të gjithë procesin e tretjes, në të njëjtën kohë duke forcuar ndjeshëm trurin ton. Edhe nëse jeni pak i dehidratuar, deri në 2%, mund të përjetoni simptoma si dhimbje koke, marramendje, nervozizëm, vështirësi në përqendrim dhe më shumë, sipas hulumtimeve. Duke e nisur ditën duke pirë ujë, ne ndihmojmë trupin ton të hidratohet pa probleme dhe të mos detyrohemi të pimë shumë ujë pa pritmas drejt fundit ose në mes të ditës kur kuptojmë se deri në atë moment kemi pirë vetëm kafe. Edhe pse uji është i mirë për të konsumuar në mëngjes, ekspertët shpjegojnë se ai nuk ofron ndonjë gjë shumë specifike, siç thuhet shpesh. Nuk ju ndihmon të humbni peshë apo të digjni kalori. Ai hidraton dhe mbron trupin, por ka disa kufi të dallueshëm midis asaj që është mit dhe asaj që është e vërteta kur fjala rrotullohet rreth elementit më të rëndësishëm në jetën tonë.